Lë shumë për dëshiruar mënyra se si publikisht avokati i Zot Metaj Genc Gjekutaj e mbron klientin e ti dhe nuk e mbron juridikisht, po e mbron politikisht. Ai merr mikrofonin dhe thot po është Tirana, po qeveria, etj. Dhe nuk flet si kundër, me kundër akuz ose me argumenta mbrojtës. Për të parë, ne dëgjuam, lexuam një deklaratë që sigurisht duhet të ketë dorën e tij dhe avokati. Madje nuk kishte në çonse vurere as gabime drejtshkrimore, e shkrua me shumë kujdes. Vetëm një, po themi ofezë ishte për zotin Dumani, pra kishte një lloj, kishte një vetë përmbajtje deklarata apo teksti. Dhe ajo që më ra më shumë fare në sy pasaj mbas kësaj, ishte që e keqja e madhe gjithsa historie ishte Monika Kryemadhe. Unë nuk uroj Ermal që zoti Meta të dalë i fajtor. Unë uroj që zoti Meta të dalë i pafajshëm. Por unë për mua nuk është e pranueshme që zoti Meta dalë i pafajshëm dhe Monika Kryemadhe të dalë me faj. As për zotin Meta nuk do të ishte normale kjo gjë. Ajo ka qenë 30 vjet bashkëshort të tij. Ka tre fëmijë me atë dhe duhet të respektoj deri në fund gjithçka që ka kaluar me zotin Kryemadhe. Zotin Kryemadhe ka shumë mëkate ose gabime mund të themi në politikë. Sepse është shumë e rëndë ajo që nëse do kujtojmë lënia e mandateve, mos futja zgjedhjeve dhe me një lloj po themi sigurie që shkoja se ashtu është i punë, se e di Luzim Basha, jo Gjermanët këshu, e Gjermanët ashtu, as kishe lidhe fare, dhe dhe shprejte një loj garancije, një loj sigurie, sigur dhe vetëm këta e dini dhe popullin nuk e dinte. Dhe ky është më kati maf politik. Por, nga na tjetër, Ermal, nuk është pranushme që Zoti Meta të bëj fajtore e Zotin Kryemadhe dhe vetë jetë personajji i pasë. Unë nuk e bëj dot këtë dallim. Dhe nuk e uroj këtë gjë. Unë uroj që dhe Zoja Kryemadhe të ketë të njëjtin gjë. Nuk mund të jetë Zoja Kryemadhe armike e kësaj historie. Ose ta thotë një gjë zoti Meta që ja paska hedhur Zoja Kryemadhe nëse dimë dhe o çfarë po çfarë është kjo gjë? Se dhe Zoja Kryemadhe po thot disa fjalë me kode, jo te celulari, jo është Dirama, jo është e diun kush është peshku madh etj. Por, kryesoria është, ajo ka qenë për 3 dekada bashkëshortja e zotit Meta. Nuk mund të hidhet poshtë nëna e fëmijëve në këtë formë. Shumë njerëz e kanë respektuar zotin Kryemadhe edhe si bashkëshortë të zotit Meta. Dhe shumë njerëz e kanë respektuar zotin Meta edhe si bashkëshortë të zotit Kryemadhe. Kështu që nuk mund neve të bëjmë tani e zeza me të bardhën dhe engjëlli dhe djalli. Unë nuk e shikoj kështu. Zoti Qafukun, nëse qëndrojmë në këto zhvillime dhe në këtë aktualitet politik, po e marrim një moment, nëse Ilir Meta dhe Monika Kryemadhe, dhe të paktën Monika Kryemadhe po flet me kode, mund të fundosen personalitetet më të mëdha të politikës shqiptare, duke qenë se Ilir Meta ka qenë një prej njerëzve më të pushtetshëm dhe ka bashkëpunuar si me Ramën, me Berishën dhe me çdo element tjetër apo aktor politik dhe ekonomik, madje edhe në media. Mund të ketë një hapje të kutisë Pandorës në qoftë se shikon zonja Kryemadhe që vetëm këti çifti po i bëhet padrejtësia më e madhe? Shiko, pyetja jote është e drejtë. Shqipëria politike ka sot dy politikanët me mendikim dhe me të rëndësishëm Shqipëri në këto 34 vjetë. Sali Berisha, izoluar në shtëpi, dhe Ilir Meta, izoluar në qeli. Dhe personi, mendoj unë, më i sigletosur, më i mirakosur në këtë situatë është zoti Rama. Pse e them këtë? Në një farë mënyrë Ermala ta kanë mbajtur njëri tjetrin. Me të mirat, me të këqijat, kanë mbajtur njëri tjetrin. Cili ishte slogani zotit Rama në zgjedhjet e kaluara? Zgjedhja Berishën thoshte, shikoni këtë fytyrë, shikoni këtë pamje thoshte, votoni këtë apo mua thoshte. Dhe me një foto mundi. Po pra, dhe kjo ishte një gjetje në aspektin e komunikimit, në aspektin e PR-it, në aspektin e kauzave të tij, por nga ana tjetër zoti Rama ne duhet ta themi që me kë i ka bërë marrëveshje to Erman. Marrëveshja e fundit ishte për kodin zgjedhor dhe këtu qëndron se më shpëtoi pa e thënë më parë. Këtu qëndron dhe gafa tjetër e Partisë Demokratike Erman.
u mblodh, bëri marrëveshje me Partinë Socialiste, pra me Ramën, për kodin zgjedhor dhe tani kërkojnë qeveri teknike. Po mirë, pse se bëre ti qeveri teknike me kodin zgjedhor, po e kërkon tani si kofini mbas vjelit, do thoshin në jug të Shqipërisë. Çfarë do të thoni ka kjo? Dhe Edi Rama i ka bërë marrëveshjet me Sali Berishën 2008-ën dhe me Sali Berishën dhe tani. Dhe ne nuk mund t'i ndajmë dot Ermal në aspektin e asaj që mbajnë njëri tjetrin. Në 2013-ën ishte zoti Meta që e solli në pushtet Edi Rama. Është e vërtet. Nuk mund ta mohojmë këtë. Në 2009-ën ishte zoti Meta që e mbajnë në pushtet Sali Berishën. Shumë e vërtet tash për kontekstet politike. Kjo pirusti, pra tre këmbsh i politikës shqiptare, është një situatë me të vërtet delikate, të vështirë për zotin Rama, të vështirë për ata që janë të izoluar, por spaku po tregon atë që ishte parashikuar dhe që amerikanët e shprehnin me besim, po pak veta e besonin në Shqipëri. Ndërsa sot mendoj që e besoj shumë. Zotë Qafoku, dhe një pyetje të fundit, mi që prekëm Spakun, Altin Dumanin, si e shikon politika shqiptare është trembur, mund të ketë arrestime tjera, mund të ketë tronditje, nga mund të jenë goditje tjera, sepse zëra ka që qarkulloj mund të jenë majtas, po mund të ketë dhe djathas përsëri për shkak se janë një seri timesh ndaj funksionarëve të lartë edhe të Partisë Demokratike. Si e shikoni punën e Dumanit dhe çfarë pritet ndodhë në ditët në vijim? Ermal, duke qenë gazetar prej 27 vjetësh gati i mësuar dhe unë si gazetar që politikani nuk e gjen asgjë, vetëm po të bënde këshu live në i vrasje, ta bënde me dorën e vetë, se vetëm aty që ta kapni dhe me kamera. Edhe ajo live mundësisht, dhe për para kamrave, dhe politikani ishte tamam ajo shpreja Untouchable, e filmit Amerikanë të Hollywoodit, ishte tamam i paprekshme, e përshtatshme për politikën shqiptare. Fakti Ermal që politikanët shqiptar merë vetëm të aspekt, një nga një kalojnë atje në Spak, e kuptos që ka përzimi ma. O Ermal, shkonde thirja, vetë thirja për një politikan, e edhe për Sali Berishën. A e di ti që nuk shkonde fare, merë dhe grisë dhe hitën kosh, e thrisë e përgoria, nuk shkonde politikanët shqiptar. Unë vetëm këtë e marë si një arritje të madhe, që kur e thret Spaku, ti do shkosh atje si qeshma dhe pik. Nuk ka më një politikan që të bëjë numra. E ka thirë Spaku, ojo pa jam ministrun, ojo pa jam deputetun. Kushdo qoshti ti do shkosh atje, dhe unë besoj kjo është arritja më madhe të institucionit. Pjesa e parë, pjesa e dytë, sigurisht nuk është knejsi Ermal që ti të shikosh dikën në qelinë, në burgët e tjera. Por, është knejsi nga në tjetër që këtë klasë të paprekshëm të politikës shqiptare, a i Spak e ka bërë të prekshëm, e ka bërë, e ka shnëruar në diçka që sot ata janë të friksuar, janë të demoralizuar në konceptet e tyre. Informacionet që ka madje Ermal, një pjesë të deputetëve aktual të Partisë Socialiste nuk do jenë ose do të rriqen nga lista për vit e zgjedhje vitin tjetër, pikërisht nga këto frikra. Do të ndodhin që nga politika, se ai po mos jetë deputet, s'është më po. Politikan, sepse ne shikojmë që nuk është se kemi profile të veçanta apo të spikatura në Partinë Socialiste përveç Edi Ramës, janë 2-3 kokrave. Shumë ministra janë anon, nuk i një njerëj, nuk thon asgjë. Mbarojnë, ikin, mbarojnë atë 4 vjeçarin e tyre, apo sa i lë Rama, dhe nuk e majnë mend. Frida Kripca a qëndroj 4 vjetë ministre. E a mbajta mend e emrin unë, po unë jam i bindur, pas 2 vjetës do të arroj edhe unë emrin.